Sot do të përgatis një drek të shpejt, duke qenë se nuk kam kohë. Do bëjmë spageti me sugo, spageti me salcë. Na duhet makarona, një qep, 2 thelpi hudhër, salcë dhe pak vaj ulliri. Për ta bërë salcën sa më të shijshme, do të grijmë një kokë të qep dhe 2 thelpi hudhër brenda. E trazojmë herë pas here, derisa të ma të skuqet pak qepër dhe i shtojmë salcën. Kemi shtuar salcën, i shtojmë pak kripë. Dhe e lëm të zjej për rreth 20 minuta. Ndërkohë që bëhet gati pasta. Nga ana tjetër, në një tenxhere kemi vendosur ujë dhe do shtojmë kripën sapo uji të jetë gati për të hedhur pastë. Ndërkohë që qepa skuqet dhe bëhet gati uji për makaronat, do të grim pak djathë parmigianin që ta kemi gati për t'ia shtuar në fund. Ose mund të përdorim edhe një djath të grirë, çfarë do, ose parmigiano të gatshëm të grirë. Varet nga djathi që gjendet në shtëpi ose edhe pa djath në varësi të shijes. Pasi uji fillon të zjej, i kemi shtuar kripën, vendosim makaronat dhe i lëm minutat që marka e makaronave na shënon.